Fragmente nga jeta e sahabëve Rebi i bën el harithi As nuk më ka thënë të vërtetën që se jam halife Ashtu si që më ka thënë Rabi bin Ziyadi Thënje thënë nga Omeri radiallahu anhu Ja, qyteti i të dërguarit Allahu të lejë selam Në të cilin ende nuk është ndalur dhembja Për vdekjene si dikut Ebu Bekrit radiallahu anhu Ja atë këshien edhe delegacionet e provincave të ndryshme të shtetit islam të gvine shkojnë për gjdo ditë në Medine, duke i dhënë besën halifit, Omer i bën hatabit, se do të dëgjojnë edhe do t'i zbatojnë urdrat e ti, në vështërsi dhe në mjërqënje, në njërin për këtyre mëngjeseve, të emiri muslimanve, erdi një delegacion nga Bahrieni, në mesin e shumë delegacioneve të tjera. Omeri radiallahu anhu ishte përherë interesuar të dëgjonte të e fjalet e delegacioneve që i vinin, se mos ndoshta nga fjalet e tyre, do të, të përfitoj diçka të, të vlefshme, apo ndo një këshil të dobishme, e cila do t'indimon të në udheqin e drejt të muslimanve. Disa nga të prenishmit morën fjalen, por nuk than diçka që vlend për mendet. Atëherë Omeri u drejtuan njërit nga i cili shpreson të një këshil të mirë, i dha shenj për të folur dhe i tha: Urdro, fol." Njëri u ngrit, e falënderoi Allahun dhe lartsoi atë e pastaj tha: "O emir i muslimanëve, dije se udhëheqja që e çështjeve të këtij umeti është sprov nga Allahu me të cilën ai të ka sprovuar." Ta kesh frikën e Allahut për atë që i ngarkuar dhe dije se nëse humbe dhe vetëm një dele në brigjit e ufratit, do t'ja përsh logari në ditën e gjukimit. O meri u shgrejnë në vaj dhe tha. Askush, askush nuk më ka thënë dë vërtetëm presa jam halife, ashtu si që ma thatë ju. E kush jeni ju, o vëllaj dashur? Rabi e bin Ziad el Harithi, i përgjigja i. Vëllaj i muha gjir bin Ziadit, e përti prapo meri. Po, e thajë. Kur shpërnda të bimi o meri e thirje bu Musa el e shari unë dhe i tha. Hullumtoj e që ështëjnë rabie e bin ziadit. Nëse vërtet është i sinqert, atë do të kemi ndimës të madhë për që ështëjtë muslimanve. Angazhoj atë me ditë dhe pastaj me informo për të. Nuk shkoj shumë kohë nga jo ditë dhe e bu Musa el me e me urdrë në alifes përgatit një ushtri për shlirimin e menadhirit në krajinën e e Në radhët e kësaj ushtrie, e mëroj dhe e rabion me të vëllajnë e ti, muhajgjirin. E bu mund sa i lelëshariu e rethoj me nadhirin dhe zhvilloj luft të ashë për me ta. Rallë herë në histori për sëritën në luft të të tila. Më shri këtu të reguan shumë të fort, gjithë që nuk ishte pritur për tyre. Numëri të vrarve në radhët e muslimandi ishte bukur i madhë dhe kishte të i kaluar gjdo parashikim në këtë kohë lufte. Muslimanët luftonin duke qenë edhe gjërueshëm. Ku mua gjiri vëllaj e rebiut, pas e numri të vrarve në radhët e muslimanve filloj të rritet, vendosi që të flioj vetë vetën duke shpresuar kënajsinë Allahut. U luje me vaj, unë bështol me qefin dhe i lama netet vëllajt. Ate e rebiu shkoj të kebu musa e lelshariu dhe i tha, Mëgjiri ka vendosur të aflioj vetë vetën duke që në gjërueshme. Muslimanëve përveç vështrisive të luftës, i jështuar dhe pesha gjërimi gjë që e ka dupsuar pakës forësën tonë. Dje se por refuzojnë të aprish në gjërimi, mpërëndaj vepros si të shohëshme të ashësyrshme. Ebumusa doli parë u shtrisë muslimane dhe tha, po musliman, për gjëdoj gjërues i kërkoj që të hajë e në të kundër të mos luftojë dhe pi ujë botërisht nga një brik që kishte me vete, me qëllim që edhe njerëzit pinë pas ti. Kua i dëgjoj mua gjeri fjalet e ti, pi një glënk ujë dhe i tha. Për zotin, nuk më shtju të pi ujë etja, por dëshirova të qoj në vënd fjalen e mirit komandantit tim. Pas të e shpatën dhe thiloj t'i qaj e radhët armikut, nuk e përtuar thellë në mesin e tyre. Për një qastë, ushtarët armiku e armikut e rrethuan atë nga çdo anë dhe filluan të godasin me shpata para dhe prapa derisa ai vdekur në tokë. Pastaj ia kaputën kokën dhe vendosën atë në një vend të ngritur në fushë betejë. Rebiu e shikoi këtë skenë nga larg dhe i tha: "I ti për gradën e lartë që arrite. Për Zotin, do ta kmerremi për ty dhe muslimanët e tjerë të vrarë në dashur Allahu. Kur e pa e bu Musa dhimbje në rebiut për të vëllan, dhe kuptoj se zemre ju mbush për të mleth, pezë me hidherim, nda e të Allahut, ja dërzoj ati u të e ushtris dhe vazhdoj për në sus për të qliruar atë. Rebiu me ushtrin e ti, u vërsullën bimu shrikët si një rebesh i fuqishëm stuhie, e cili shkatëron para vetës i ishpartaluan në radhët e tyre dhe nga dhe njën bita. Allahu ja mundësoj rebje i bënziadit, qlirimin e menadhirit, me forcë, ku vrau armiq dhe zuri shumë robër. Preja e luftës ishte aqe madhe, sa nuk mund të numërohi dot. Pas betejes e menadhirit, yulli rebjut shkilqeu dhe emri ti, u bë shumë i njohur, sa që arriti të bëhet njëri nga udhëhesit më të famshëm e më me nam për të cilve gjithmonë kërkoheshin vepra të më dha kur muslimanët vendosën të qlirojnë se Ja besuan atë ti u dhe në ushtris, duke qenë të bindur dhe plot shpres, sa i do të uasil të fitoren. Rëbi i bën zjadi më ushtrin e ti të pathyeshme, unis për në zë duke kaluar në për një shkretetire të pa fund, në për të cilin nuk kalonin dot as ase gërsirat, Qytetin e parë që e rrethoi gjatë marshimit të tij në Sejistan ishte Rustak Zalika, qytet ky me pallate të mëdha, i rrethuar me kështjella gjigande, me plot të mira dhe begati. Udhëhesi i urtë e lart pamës Serbia e lëshoi syt nga larg Rustak Zalikut dhe shpresonte të, të hynte në të sa më shpejt. Mori vesh se populli së shpejti do të dalë në një festival të tyre. Rebiu e ruajti rastin më të përshtatshëm për sulm, pikërisht në natën e festivalit ku njerëzit ishin të hutuar dhe nuk pritin kur farë sulmi. Zuri Robër 20.000 njerëz dhe në mes tyre, ishte dhe kryetaria ti qyteti. Rebi i Benziadi në mesin e Robërve vurire një shërbërtor të kryetarit, i cili kishte të buar mëse 300.000 florin, për t'ja dërguar zotriu të vetë dhe pyeti. Pre nga kjo pasuri, pre një fshatin nga fshatrat e zotriu tim, je ja këtheu. A vetëm një fshat mund të sjedhë ka shpasuri e për e ti pra për e biu nga kureshja? Po, i thaj, me çka e për e biu? Me sopatat, kosat edhe me djersën ton, je ja këthe o shërbërtori. Kur përfundoj lufta, te kërbiu erdi kryetari zënë robi i rustak zelikut dhe luti që ta talirojat të dhe familjen e ti. Po, por me një kusht, i tha rebiu, nëse u jep musliman dhe shpërblimat her je i lirë sa dëshiron, petja i. Ngule këtë shtiz në tokë dhe hidhë mbi të are argjend, dërsa ta mbuloshët të. E a këthe u rebiu, pajtohem, thaj, dhe sa ka ishë nëzori nga thesaret e ti are argjend, dhe filloj të hedhë mbi shtiz, dërsa e mbuloj të tërën. Rebiu me oshtrin e ti nga dhimtare, dhe përtoj thellë në tokën e sigistanit. Kështjela të bini njëra pas tjetrës në nësundimin e ti ashtu si që bjen gjithet e pemëve nga forcat e erërave vjeshtore. Banorët e qyteteve dhe fshatrave të Sejistanit filluan të presin ushtarët musliman me mirësa ardje, nuk e gërkuar për e tyre siguri dhe unë nështroshin atyre pa luft. Derisa ushtria muslimane arriti par e dyreve të qytetit Serenjë, kruj qytet i Sejistanit. Armiku ishte përgatitur deri në dhëm për ta luftuar rrëbien dhe për të penguar mërshimin e ushtrisë muslimane me qëllim që t'i zëmbrapsin ata nga krye qytetit e tyre, sa do ishtë tren që t'ishtë të shmimi i kësaj sakrifice. Ndërmjet dy ushtrive, u shvillua një lufta ashpër, ku as njëra palj nuk kursen të flimin. Kur u panë shenjët të para të triumfit të muslimande, i pari popullit i quajtur me emrin Beruiz, nëzitoj të bëj paqe me ribiun, ndonë se ende kishte forcë ushtarake por me këtë marveshje, dëshiron të ti siguron të vetës edhe popullit të ti, kushte më të favorshme. E dërgoj një njëri të krebiu që të bisedoj me të, dhe të kërkoj për ti që të saktoj një orar për takimin e tyre, për të biseduar rrët të paches. Rebiu ju përgjish kërkesës e se ti dhe urderoj njerëzit e ti që të përgatisnin vendin për pritjen e beruizit, dhe kërkoj për tyre që rrët tendës e bisedimeve, ti palojnë një mbi një trupat e ushtarve të vrarë persian, kurse në të dy anët e rrugës, nga do të kaloj për ti qesin të vrarët e tjerë pa i raditur. Rëbiu ishte një burë shtatë gjatë, i pashëm, i fortë, zë dhe shpatull gjerë. Shikimi ti rept fust e frike lahtar në zemrët e njerëzve. Kur për hyri, u shastiz dhe humbi të ruën nga pamja e të vrarëve, sa që nuk pati guzime asë forcë, të afrohet e të përshëndetet përsa afërmi me ribiun. Të këfliste nga largë me një gjuqi i dridej, duke bejtë bëzuar prenoj kushtet e ribiut që për para ti të parakalojnë një midjem të rinjë e në kryet të se cilit për tyre të jetë nga një shtëmbë prejari. Të nesërme në rebiu hyri në qytetë në mënyrë triumfale, i përcjell nga rreshtat e të rinjve dhe nga brorritjet e muslimanëve tek shprehni me zot e lart madhërimin e Allahut. Allahu Akbar, e dashmin islame. La ilaha illa Allah. Vërtet kjo ditë madhështore ishte njëra prej ditëve të dalluara të Allahut subhanahu wa taala. Rebiu mbeti shpat e pathyeshme në duart e muslimanëve, nën në komandën e së cilit u çliruan shumë vende dhe u thyen shumë ushtri armike udhëhoqi që çështjet e muslimanëve në provinca të ndryshme të shtetit islam. Gjatë kohës së Emevive, Muawiu vendosi ta emërtoi rebijun Wali të Horasanit, nëse ky nuk kishte dëshirë ta merrte këtë detyrë. Shetsimin dhe uretjen për këtë emërim, i ashtoi Ziad ibn Ebihi, njëri nga velitë lart e lartë të Emevive, kur ia dërgoi një shkresë me të cilën i shkruan dhe, dhe i thoshte: Emiri i besimtarve Muawiu, të urderon që arin dhe argjendin nga preja e luftës të lësh për arkën shtetërore, kurse të tjerat të ndash mes luftëtarve. Rebiu që nga mlefosur, i shkroja ti. Libri Allah të më urderon të kunder të nasaj që ti më ke urderuar me gjuën e mirit të muslimande, besimtarve. Pasta i thiri ushtarët edhe njerëzit e tjerë që të marrin pjesën e caktuar nga preja e luftës, e të mos qajnë kokë për letrën tendencioze të zjadi bihit, kurse një të pestën e dërgoj si pas regullit një qëndrën e halifatit në Damask. Në gjumane par parë pas arritje sa se shkrese, rabi i bëni ziadi, i veshur i tëri me petka të bardha, doli për të falur namazin dhe ju dretua njerëzve me këshilimin, hydme në gjumaz duke thënë. Dhe të nderuar, mua më shmërzit u rjeta, unë do të bëj një lutje, kurse ju thë një amin lutjesime. Pastaj vazhdoi e tha: O Zoti im, nëse mua më dëshiron mirësi, më merr tek ti sa më shpejt dhe pa vonës. Të gjithë njerëzit e pranishëm i than amin lutjes së tij. Dhe vërtet, ende pa perënduar mirë dielli asaj dite, Rabi ibn Ziyadi shkoi pranë fqinjësisë së krijuesit të tij, shpirtqet dhe i kënaqur.